Me datë 22 korrik e qendra për progres rinor organizon manifestimin nata e diasporës kuksiane, ndërkohë që të rinjt aktivistë ndarë në grupe po punojnë për organizimin e këtij evenimenti që për herë të parë organizohet në qytetin e Kuksit. Rifat Demalia, drejtori i QPR-së, thotë se nata e diasporës do të jetë nata e njerëzve që në mënyra të ndryshme kanë kontribuar dhe vazhdojnë të kontribuojnë për qytetin dhe familjet kuksiane. 22 korriku është nata që i kushtohet njerëzve që kanë kontribu, vazhdojnë të kontribuojnë për qytetin, për familjet kuksiane, për gjithë qarkun e Kuksit, nëpërmjet mënyrave të ndryshme dhe ne ju japim një mundësi që të bëhen pjesë aktivitetit, duke sjell mesazhe, duke tregu realitetin, punën e tyre, mundin e tyre, jetesën e tyre, vështërsitë e tyre dhe kontributin që japin për vendin e tyre. Kjo është një mundësi shumë e mirë edhe për qytetin që të mblidhen, të festojnë bashkë me njerëz e dashur tyre që jetojnë jashtë vendit. Gjojnë mesazhet e tyre, të kuptojnë se si është jeta, realiteti atje. Do të bashkëpunojmë me shoqatat e diasporës që janë vendet ndryshme. Do bashkëpunojmë me autoritetet lokale, me bizneset lokale që ta bëjmë një ditë të veçantë, t'ia kushtojmë njerëzve tanë dashur që na mungojnë. Dhe ta kthejmë me të vërtet në një dit e cila do përsëritet për çdo vit dhe mund të kontribuoj dhe zhvilloj iniciativa të ndryshme në Kuks në të ardhmen. Demalia, ndër të tjera, shprehte se nata e diasporës kuksiane është vetëm fillimi i lidhjes institucionale të diasporës kuksiane me shoqërinë civile dhe qeverisjen vendore. Dhe ne duam shumë që t'japim mundësi njerëzve që të krijojnë ide, të zhvillojnë ide dhe të mundsojnë kontributet direkte të diasporës në zhvillimin e qytetit, fshatrave, të institucioneve, të shkollave, të arsimit e çdo gjëje. Për këtë arsye, ne mendojmë, përveç aktiviteteve të natës diasporës që do të mbahen në qytet, duke filluar nga mbasdita deri mes natë, me njerëz që kontribuojnë në qytet, po edhe nga diaspora, po mendojmë të krijojmë një fond të diasporës i cili do filloje sigurisht nga dita e parë, e deri vitin e ardhshëm, i cili mund të japë kontribut në zhvillimin e qytetit ose të zonave të ndryshme me fondet të vogla dhe të mëdhaja për iniciativa që mund të jenë për shkollat, për qendra shtetësore, për kopshte, për qerdhe, për iniciativa dhe nevoja që sigurisht Kuksi ka plot nevoja, po ne duam shumë që ata që kanë dëshirë dhe mundësi mund ndihmojnë dhe mund kontribuojnë. Kjo është ajo që ne e quajmë qarkullimi i trurit, bashkëpunimi me vendet e tyre, kontributi për vendet e tyre. Nata e diasporës kuksiane do të jetë e mbushur me aktivitete, ndërsa synimi është që të bëhet edhe tradicionale çdo vit në verë. Para në Kukës, nata e diasporës.